bën përgatitje, megjithëse sot luan Juve dhe vazhdon të jetë me Interin akoma, vazhdon. Ja, bën përgatitje. Nuk jeni tifoz me Juve se kryeministri? Absolutisht, ja, ja. Po pse më të gjithë me kryeministin jemi? Jam kundër kryeministrit për tifozikun e Juves. Pro për çfarë? Pro për 18 qeshorin dhe për Interin, kundër për Juven. Zoti Braçe, bët goxha premtime. Prezentuat një pjesë programit elektoral mjaft të rëndësishëm, duhet të thënë. Nuk kemi bërë goxha premtime, kemi bërë ato që kemi nisur të bëjmë dhe që natyrisht do të çojmë deri në fund. Kështu që e thash aty dhe do vazhdoj ta them, programi për punë orësh do të jetë i dokumenti botuar dhe që do të ketë pasaj edhe 12 anekse, ku njëri prej anekseve dhe më i rëndësishmi është aneksi i llogarive që vërteton pikërisht një për një çdo gjë që kemi thënë sot si angazhim programor për 4 vite të ardhshme. Sa nga premtimet e 2013-s janë mbajtur deri tani? Pjesë e konsiderueshme e tyre. Në program do të keni pjesën, tani lejoni t'ja u them para se sa ta keni në dorë. Programi natyrisht që nis me vizionin ton për Shqipërinë që ne kemi projektuar për 4 vite të ardhshme. Natyrisht që ka një raportim të thellësishëm të gjitha premtimeve të bëra, atyre që janë mbajtur, atyre që nuk janë mbajtur, janë të shkruar aty dhe natyrisht shoqëruar me ndjesën respektive dhe arsyet e argumentuara pse ato premtime nuk janë mbajtur. Natyrisht i vazhdojmë pastaj me pjesën angazhimeve të reja programore dhe natyrisht pastaj shoqërohet me të gjitha anekset që përmbajnë llogaritë tona mbi çdo premtim apo angazhim elektoral të marrë sot dhe të zbatuar për 4 vite të ardhshme. 220.000 vende pune, janë një premtim i mundshëm? E kalkuluar numër për numër. Dhe me që pash që pas ka dal Lulzim Basha të kthehet dhe të flas për gjëra të prekshme për njerëzit, siç është edhe punësimi, vërtet ne nuk bëm dot 300 apo nuk hapëm dot 300.000 vende pune sa që ishin në programin tonë qeverisës 4 vite më parë, po 210.000 vende pune. Ne jemi gati t'ja numërojmë Lulzim Bashës emër për emër dhe vend pune më vend pune. Zoti Braçe, ndonjë ambicie pas 18 qershorit për të qenë ministër? Kush unë? Kam aq punë në Divjak dhe në Krutje sa nuk shkon mendja për asgjë tjetër. Faleminderit juve.